Bora dhe Donaldi me pushime bashk në jug, marin gomone dhe aratisën. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Këtë fundjavë, moderatorja Bora Zemani ka publikuar foto nga jugu i Shqipëris duke bërë të ditur se poshion pushimet të tjera pas atyre në Turqi. Dhe ajo që ra në sy ishte mungesa e familjes apo djalit të saj, dhe si duket, pas ka pasur një arsye. Dyshja me famshme showbizit shqiptar, pra Bora dhe Donald Veshaj, po kalojnë pushimet e para bashk pas ribashkimit të bujshëm. Fotot e tyre janë publikuar nga Jeta është qef Albania dhe kështu konfirmohet dhe njëherë ribashkimi, të cilin ata vetë nuk e kam pranuar ende publikisht. Bora shihet në kafe me vllajën e vogël të Binjakëve dhe më pas në një gomone bashkë edhe me Donaldin, teksa shkojnë në gjiret që janë më private. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.